Dita e sotme është e një rëndësie të veçantë për besimtarët musliman. Pas muajit të Ramazanit, gjatë të cilit kanë agjëruar, ata festojnë Fitër Bajramin. Ndërkaq, sipas traditës, mëngjesin e hershëm të kësaj të enteje, qindra besimtarë janë bërë pjesë e faljes së madhe pranë xhamisë kryesore të qytetit. Koha e namazit të Bajramit fillon me ngritjen e diellit nga horizonti, sa një shtizë derisa ata arrijnë në zenit. Si pasojë numrit të lartë të pjesëmarrësve gjatë faljes së namazit, edhe sheshi Liria ka qenë i tembushur që në orën 6 të këtij mëngjesi. Lutjet e falja ja kanë lënë vendin urimeve. Bajrami është festa që vjen si shpërblim pas muajit të shenjtë të Ramazanit. Ajo simbolizon bashkimin, paqen, harmoninë dhe solidaritetin midis besimtarve. Traditë është shkëmbimi i vizitave tek njëri tjetrit dhe dreka në kuadër të kësaj feste. Emri Fitër Bajram vjen nga ajo se myslimanët para ditës së Bajramit shpërndajnë lëmosh, solidarizohen me të varfrit për të festuar së bashku. Edhe stafi televizionit Adrianet i uron besimtarëve musliman kudo që janë gëzuar Fitër Bajramin. Kjo ditë e shenjtë ju sjell shëndet, mbarësi dhe bekime. Sakrifica u shpërblet duke mos harruar të jeni pranë njëri tjetrit, jo vetëm në gëzime, por çdo ditë.